Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi këtu në ekranin e Report TV ku ditën e sotme do të flasim për një histori, por në fakt nëpërmjet sa historie do të flasim edhe për një fenomen që kemi hasur kohët e fundit në Shqipëri dhe janë konkretisht rrjetet sociale dashur miq. Rrjetet sociale të cilat janë të domosdoshme në jetën e çdo cili prej nesh, por janë bërë dhe shumë të frikshme duke dëgjuar histori pafund të treguara edhe në ekranet shqiptare. Një 33 vjeçare me emrin Ina Dauti dashurmiq, ka mbritur nga Gjermania me urgjencë për të denoncuar një grua, një 30 vjeçare e cila jeton dhe banon këtu në kryeqytet në Tiranë me emrin Bukurie Caushi Kurti, ku kjo e fundit ka marrë fotot e Inës në rrjetet e saj sociale, por të gjithë familjes dhe duke i shpërndar në TikTok apo në Instagram apo në Facebook, duke shoqëruar me mesazhe tepër ofenduese. 33 vjeçaria ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për ta denoncuar se ende nuk ka marrë një përgjigje nga policia aty ku ajo ka bërë denoncimin. Do të flasim gjatë për këtë histori, do dëgjojmë dhe vetë 33 vjeçaren, por fillimisht dua të përshëndes juristen Nexhi Beqiri, që ndodhet me mua në studio. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Odeta. Të frikshme rrjetet sociale. Ditët e kohët e fundit le themi në vendin tonë, çfarë s'kemi dëgjuar? Një gjë duhet ta kemi të qartë. E gjithë kjo histori fillon e mbaron me një interes të caktuar. Me një interes financiar, me disa gjoba që vendosën dhe për të përfituar para në një mënyrë të jashtëligjshme, të kundralishme, të dënueshme, edhe nga Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë, ka të bëjë ose me interesat të tjera që ka të bëjnë pikërisht në fund fundit me lidhje të tilla ose me mënyra të tjera që në fund fundit do të çojnë një favor, qoftë sentimental, me lidhje sentimentale, qoftë edhe një favor pasaj, të sigurimit të dokumentave, të ardhurave të caktuara, të zgjedhësh një partner që ka më shumë lekë, etj. Pra janë fenomene që diktohen nga koha në të cilën jeton. Është një botë virtuale që edhe policia nuk ka çfarë bëj, sepse unë duke qenë aktive për shkak të punës, jam aktive në të gjitha rrjetet sociale, mua më duket e frikshme ajo që shikoj dhe has çdo ditë. Shikon, nëse deri tani policia ndiqte vjedhjet, mashtrimet në persona konkret, dhe ato kanë qenë dhe më të dukshme, më kollaj të zbulueshme, sot është spostuar kjo gjë, jo se mungojnë ato vjedhjet, mashtrimet e tjera në fushat të ndryshme. Por sot janë spostuar në rrjetet sociale. Pse janë spostuar? E para sepse ne nuk kemi ditur dhe gjithë familjet, gjithë njerëzit e ekspozuan jetën e tyre personale, familjare në rrjetet sociale. Është dëshmë apo jo, është një tjetër temë. Ishte një mani e njerëzve që secili donin të shprehin diçka. Momentet e bukura të jetës, të tyre. Pa luanin në adresat e tyre, llogaritë e tyre personale. Deri atje se vendos kanë janë vendosur edhe foto fëmijëve e tjerë. Kështu që ka rrjete të caktuara, si thua, të kriminalëve që i përdorin imazhet e këtyre fëmijëve, imazhet e personave të tjerë për interesa të caktuara. Domethënë, nëse shikonin përpara që kishte një rrjet mafiozësh, shfrizueshësh, prostitutash, vjedhjesh e tjerë me persona konkret tani online. Kjo është postuar online. Por, njerëzit që i bëjnë këto gjë, gjithnjë mendojnë që nuk identifikohen dot dhe kanë më të lehtë, sepse përdorin dhe imazhin e njerëzve. Ky imazh është në sytë e mira apo miliona njerëzve. Kështu që dëmi psikologjik është shumë herë më i madh, por njëkohësisht këtu themi është dëmi i madh sepse është presioni shumë i madh që ka çuar dhe në fenomene të tilla deri dhe në situash në vdekje, deri dhe vrasje, vetvrasjes në Durrës, po dhe shumë herë më të dëmshme, ato që kanë mbi kuris, janë të rënduar aq shumë psikologjikisht, sa kanë ndryshuar komplet jeta, është cënuar jeta e tyre personale, familjare, jeta shpirtërore, jeta materiale, jeta e përditshme e tjerë. Kështu që është një fenomen që do ta ketë shumë më shumë vëmendjen e policisë dhe gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe të jemi të kujdesshëm. Shumë. Teksa hapim llogarinë në rrjetet ndryshme sociale dhe ditën e sotme ne do të flasim për një histori konkrete, për historinë e Ina Dauti, dashumish kjo 33 vjeçare e cila po kërcënohet çdo ditë nga një grua duke i kërkuar para për të hequr fotot dhe komentet apo edhe statuset që ajo ka bërë në rrjetet e ndryshme sociale, jo vetëm për Inën 33 vjeçare, por për të gjithë familjen e saj. E dashurina, fillimisht dua të pyes se si jeni njohur ju me zonjën Bukurie Caushi Kurti dhe a e keni zbuluar që është emri i vërtetë i saj? Zonja Odeta, përshëndetje. Realisht ne kemi një vit e gjysë që njemi me anë të rrjetet sociale, duke qenë se burri motës time është sipërmarrës në Itali, edhe ishte një komentuese e rregullt e rrjeteve tona sociale, duke përfshirë familjen e motrës.
dhe mbas sa kohësh na shkruan kalon në privat dhe na kërkon ndihmë për djalin e kam të sëmur. Kunati timi erdhi shumë keq dhe i qoi një shumë parash 150 euro, diçka e tillë. Pra kështu jeni njohur me këtë zonë, në rrjetet sociale nga komentet, më pëlqen puna, biznesi që ke, familja ose familje mirë, e këndshme, e bukur dhe kështu vazhdoi historia. Më pas vajza vazhdoi të merrte informacion kush janë të afërmit edhe këto. Unë me kunatin kam një marrëdhënie shumë të mirë, jo si gjithë tjerë që mund ta kenë si vllai motër dhe më tregoj. Unë në fakt nuk më pëlqeu kjo gjë dhe i thash, mund të jetë një mashtruese. Jo, më tha mua, ka fëmijë, jati nuk kujdeset, na vjen gjyra ta marrim ne përsipër si rast. Okej, thash unë, do mundohemi ta ndihmojmë me një shtëpi, me qirat, ja paguajmë përse. Pra ju të gatshëm për të bërë gjithçka për këtë grua, për ta ndihmuar, sepse na thonë me shtëpi. Pikërisht, na thonë që djali vuan nga një sëmundje që unë asnjëherë nuk e kam marrë vesh çfarë sëmundje vuante, se bien dhëmbët, dhëmbët na bien gjithve, por që fakti ishte se ajo shikonte interesin e lekëve kur mori vesh që ai ka pasaportë italiane. Okej? Okay? Më pas ajo filloi shantazhet të vogla kështu. Pa dalë tek momenti kur ju e kuptua që ishte një mashtrim dhe apo ju kishte shfrytzuar për t'ju marrë para. Para një ju piti, jeni takuar fizikisht, kur themi ju e ka fjalën për kunati. Takuar fizikisht, por në dieni të gjithë familjarëve. Para një viti kunati vjen në Shqipëri dhe e fton për një drek bashkë me djalin. Ajo nga momenti përfiton nga rasti dhe bën ca foto për t'na treguar falënderuese që ne kishim ndihmuar, kishim bërë mirë për të. Dhe nga ky moment kur ka kaluar një muaj, ajo i ka shprehur kunatit që kam një kredi për ta paguar dhe më duhet një shumë 20.000 euro. Normalisht që kjo gjë nga ne u hodh poshtë dhe nuk pranuam asnjë dhe i tham që jo, nuk mundemi, s'ke mundësi. Disa miq të tan na kontaktuan dhe na than që kjo bashkë me motrën e vet kanë vite që në kamës, në valias bëjnë gjëra shantazhesh, të njëjtë ju marrin lekë duke përdorur fëmijët. Edhe ne nuk pranuam. Çfarë bëhet? Po? Ajo pastaj kontaktoi motrën time dhe i mori fotot e vajzës 2 vjeçe dhe të vajzës 8 vjeçe dhe i publikoi në rrjetet sociale tipi TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, duke shkruar që shiko, baba vet shkon me tjera dhe ka lënë fëmijët rrugëve, gjë që nuk është e vërtet as pak, ata janë marrë pra, me dashurinë. Pra, që të ndalemi pak e dashurinë dhe ta kuptojmë qartë historinë. Në momentin që ajo kërkoi një shumë të madhe parash, po, dhe ne nuk e pranuam. Dhe ju nuk e pranuat, ajo filloi të merrte fotot dhe të kërcënonte motrën tuaj se bashkëshorti e trathon. Po, pikërisht. Pra deri këtu ka arritur zonja. Po, deri këtu ka arritur. Po, e trathonte me kë? Mos gjasme me këtë, pra mos i beso burrit, jo me mua, po mua ma ka thënë një shoqe. Ka deklaruar tek motra juaj që bashorti juaj kishte nisur një raport me zonjën në fjalë që ai e kishte ndihmuar me para. Po, edhe i thoshte që shiko leje, ai po shkon me tjerë, nikosisht që ato kanë punuar se punojnë gjithë si vëllezër, janë katër vëllezër që kanë firmën e vet, punojnë bashkë, edhe ato nikosisht janë në njëjtën shtëpi që jetojnë. Ajo her pas here hidhte akuza, gjëra derisa arriti te vëllezit e mi, te familja ime. Ne jetojmë në Gjermani, kur arriti te ne, realisht u shokuam fillimisht sepse ne i dham buk, edhe ajo na kthe me gur. Duke na ofenduar, duke na shar, na mori foto, duke ju thënë meshkujve të shtëpisë që ju sjeni burra, që janë këto femra, që i leni, hajdeni këtu t'ju tregoj unë. Edhe ne morëm masa familjarë të asaj se nuk dim çfarë t'i bënim. Telefonuam vllajin fillimisht që e ka në Angli dhe vllai më tha, nuk më intereson, unë i kam heq vizën. Telefonuam baban, domethënë si familje kishin një gjuhë rruse dhe ofenduar. Pra, ju, kunat juaj e ka takuar dhe ju e jeni sigur që bëjt fjalë për bukurie Saushi, që është mbiemri Saushi i babit. I saj, kurse Kurti i bashkëshortit. Bëjt fjalë për këtë zonjë, sepse është takuar fizikisht nga kunati juaj. Edhe pastaj telefonuam familjarët, nuk dinim çfarë bënim, filluan këto problemet familjare, dikush u nda, dikush u pajtua, dikush akoma vazhdon të ndar. Se solli dhe konflikte në familjen tuaj sa çdo gjë, derisa eskaloi te daja, te halla, te gjithë. Ndalemi pak se që nga problem goxha madhora, e paska hyrë në gjithë familjen tuaj dhe paska sill dëme duke shkatëruar dhe familjarët. Pra ndoshta mund të zbuluar edhe sekrete që nuk ka çfarë i duhet, një zonje dhe duke sill konflikte. Kjo është shumë e rëndë. Pa kjo ka prandaj thash që problemi nuk është thjesht se po kërkon para, po mënyra si arrihet tek paraja. Do më thonë, shkakton një konflikt tek gjithë rrethi familjar, i personit i cili i dha ndihmën e parë, abuzon me fotot, merr fotot e familjarve e fëmijëve. Dhe, të fëmijëve, kështu që nuk e di se a e kanë denoncuar në kohën e dur, pikërisht, qofte edhe zonja që është sot në sudi, që është, si thua, motra e nusës të personit i cili e kanë ndihmuar fillimisht.
Pra, kuptoj, Ina ka zhvrej në kas nga Gjermania për këtë pun. Po, është denoncuar më përpara? Është denoncuar, keni arritur ta denonconi policin kur e pa që nuk ja dilni dot me një familjar të vet, po që morën personalisht ta pyesin dhe i thanë për çfarë i bën, që janë këto adresa, sepse ishin të tmerrshme, të zgjoshme, 4 mjeci për të vajtur për punë, lexoi mesazhe të ndryshme, shumë ofenduese. Ju na keni vënë e dashur Ina, mund të kthesh nga mua dhe të më shikosh në sy që ta kesh më të lehtë komunikimin. Imazhi juaj është i mbuluar. Shikose këtë gjëra nuk e di kush më bën për dorë të emra, jo Bruna, jo kjo, jo ajo, jo Manushaqa, që ishte vetë me këto emra të rrem që po i përdorte. Dhe pastaj nuk ditim çfarë t'i bonim, shaja jo, ndonjë fjalë ofenduese dhe ne se nuk kishim çfarë t'i thonim ne që ti je më i mirë se ne. Ne denoncuam në Kamës. Me anë të familjarëve që kemi në Shqipëri, po. Po, dhe në policisë. Në rajon e policisë, po. Në Kamës, ai oficeri policisë tha, o, që këti e marron për sipër, do t'i shkoj të shtëpia, e gjeti, telefonoj dhe i tha, paralajmërimi i fundit nga familjarët që të vjen, por denoncimi, zonja Edeta nuk ishte bërë online, si që bërë kështu, që ta ketë në kompjuter policia të verifikuar që këj person është denoncuar. Vetëm policia i njihni në emrin të gjithë, e thonin që është problematike, ka bërë... A, dhe policia e ka njohur, që ka... është një grua problematike për zonën. Është një femër shantazhuese... Që e bën me të gjithëm. Po, më falë, shantazhuese që merret me femra tjera, ndosha ka dhe meshku që të gjë nuk e zbulova asnjëherë. Dhe nuk u mora si mas, ka një javë që ajo ka filluar përsëri dhe realisht i erdhi fundi durimit. Sa që thash, më mi po shkoj vetë në Shqipëri të bëj si gjithë burg, edhe me kokën lartë, sa duke u diskriminuar në rrjetet sociale. Sepse në rrjetet sociale unë i përdor për punë, për familjen, por nuk mund të marr ajo të më modifikoj më foton me çunat e botës që unë nuk i njoh fare, zero. Asnjë nga ato çuna unë nuk i njoh. Edhe më pra ajo merr fotot tuaja duke i bashkuar në montazh. Mi merr fotot e pret me babin, mamin, me këtë jemund dhe i publikon në rrjetet sociale me adresa thënie shpirti, thënie zemre, gjë që nuk ka. Kjo është e rëndë. Dhe zonja në fjalmi që policia si ka bërë gjë, ka vazhduar sërish. Unë në shtun, takova një oficerit të policisë të Tiranës, se më thanë bëjë denoncimin këtu, rrjetet sociale, shumë bukur, vajti me takuam, sot më tha hajde në orën 8, vajta aty, dhe i tregova motër e dashu, i thash, kështu e kam hallin, sa bëjnë do një të pabërë, ju lutë e meni masa, i thash. Po përdorë dhe fmin, po më përdorë dhe familje, se ndjeme e kërcenuar në thonjza, sepse po diskriminojmë në shoqëri. Edhe policia më tha, jo po do kesh më shumë prova, po që janë këto prova, ku i ke ti, bëj screenshot, a i dhe i thash, mjafton telefonin, ta marrësh, ta fusit në kompjuter dhe dalin gjithë shka, qëfar më ka thonë. Dalin mi pak se pati një reagim, Zoja Nexhi, kur dëgjoj fjallin që policia i ka thonë, duen më shumë prova. Zoja Nexhi, këto mesaje janë bërë të gjitha blur, sepse unë në momenti që më mbërritën nga gazetari, nuk i kam arritur do t'i lexoj se më erdhi turp dhe nga gazetari im që kisha aty afër, një fjalor, unë nuk e di çfarë shkruan të ajo zonjë për këtë familje, i kam lexuar. Janë mesazhe, vetëm një pjesë kemi lënë që nuk ka fjalë ofenduese, pasaj të tjerat nuk lexohen. Është e turpshme nëse një grua, një nën arrin të çojë mesazhe. Kjo është më minimalja, zonja Nexhi. Është më minimalja nga mesazhet, ma beso. Unë kam policia i ka thënë që nuk e prova të mjaftueshme. Unë kam një gjë, Odeta. Zonja ka ardhur përpara disa muajsh në Tiranë. Në komisariatin e policisë të Kamës. Jo, nëpërmjet kushurimeve ka bërë. Nëpërmjet kushurimeve. Pa, ka thënë kushurimeve që të shkojnë në policinë. Familjes. Po, të bëjnë denoncimin. Për të njëjtin gjë. Për të njëjtin sugje, themi, për të njëjtin objekt diskutohet. E qartë. Për të njëjtin veprim të nga ana asaj zonjës. E qartë. Policia, si thua, ran në Gratsk. Domethënë sepse ka pohuar që nëse për të tjerët është vështirë për të zbuluar, se kanë adresa anonime. Policia e paska ditur shumë mirë, pra dua ta theksoj. Policia e Kamsës e paska ditur shumë mirë që bëhet fjalë për një grua, aq më tepër nën fëmije, e cila paska zgjedhur këtë rrugë për të përfituar para. Dhe njëkohësisht ju paska pohuar familjarëve që ka dhe disa të tjera, në mos ka dhe burra që bëjnë këtë gjë. Dhe besoj sepse në Shqipëri ka plasur ky fenomen. Domethënë është bërë shumë i njohur. Derisa u detyrua një zonjë, mama e dy fëmijëve, nëna e dy fëmijëve të hidhej dhe të vetvritej. Atëherë policia nuk ka nevojë, domethënë për sinjal tjetër, se denoncimi ka shkuar. Policia e ka pak për detyrë që nga momenti që është denoncuar dhe deri në momentin që është nisur kjo zonjë nga Gjermania, për të mbrojtur interesat e saj dhe të familjes së saj, për të patur siguri, qetësi për jetën e saj, pra kanë kaluar më shumë se 4 muaj dhe afati i hetimit të një çështje është 3 muaj. Denoncimi ka qenë, sot mbas 4 muajsh do t'i ktheni përgjigje, po, ne kemi hetuar çështjen,
I kemi verifikuar gjithë adresën e saj, çfarë ka në konton e saj në TikTok, apo në Facebook e tjerë, edhe duhet i jepte një përgjigje. Dhe nuk është detyra e zonjës që ta furnizoj policinë aty ku ka shkuar sot, që ti tregoj sa prova ka. Jo, edhe kur s'ka prova, një qytetar i cili ankohet në policinë shtetit, ndihet i kërcënuar. Ndihet i kërcënuar, ndihet se diçka është në kurrizin e tij. Nuk e lë të qetë, aq më tepër që kanë dhe e din rastin nga fillimi në fund çfarë ka ndodhur. Domethënë nuk është një rast që s'ka prova, sepse po na i shpjegon sot se çfarë ka ndodhur në këtë histori me bukurie Kurtin. Atëherë në këtë moment policia nuk ka pse t'i kërkojë kësaj qytetari. E di çfarë ka thënë policia sot? Le ta thoj vetë, që shkon në një studio televizive sepse ne nuk kemi çfarë të bëjmë. Çfarë? Edhe qytetarët shqiptar në botë shumë herë thon pse i televizionit shqiptar japin shumë ngjarje. Shumë, domethënë kronika të zeza, por njëkohësisht dhe problematika të tilla si kjo që po e studiojmë, po e analizojmë sot. Ja pse? Sepse kur ka shkuar për para 4 muajsh, kur ka shkuar edhe për para 3 dite, zonja në polici... Sot ka qënë, para dite, sot ka qënë në polici. Sot, pra ka vajtë në fillim polici, pas të karu të këne. Në vënd që ti ta marim përsi për thonë rjeqet, në mënyrë të menjë hershme, oficerët e policisë gjysore të rajonit tonë të policisë do ta prezantojnë këtë problem, do ta verifikojnë, do hetojnë, ne ju e keni personin konkret që akuzoni. Pra në vend ta bëj policia këtë gjë, thotë shkoni në studio televizive. Kjo nuk ka anë udh. Dhe prandaj dhe shqiptarë shumë më tepër besojnë te një studio televizive sesa tek organet e policisë. Kjo duhet të marrë fund. Nuk kam pse të dalun. Pak jam e ngarkuar si kjo zonja sot. Pak është ngarkuar nga halli që ka rënë. Që ka kaqmuar, që persekutohet, por ndiqet, denigrohet. Akuzohet me personalitetin e vet dhe mendimin që ka afruar. Po tani arrin dhe thot bëj edhe një hap ti, se ti je ajo që duhet ta kërkosh në studio televizive. Shteti për çfarë është? Për çfarë shteti? Për çfarë është policia? Është pikërisht që në ankesën më të madhe që do kem unë dhe kushdo tjetër, duhet më thoj mua rrjeqet se është policia që i heton gjërat, është prokuroria, është gjykata, pra ka organe ky sistem që ekziston në Shqipëri, ky shtet, të cilat duhet të marrë secila pjesën e vet të punës që duhet bëj. Shumë mirë ka bërë që ka ardhur ka denoncuar. Ndoshta e zonja vetëm duke parë këtë emision sot, i vë gishtin kokës. Dhe kushdo tjetër që nuk ka dalë me emër konkret deri tani, i vë gishtin kokën, këto gjëra nuk do tolerohet. Ju e dini shumë. Zonja Xhi, ne kemi imazhin e kësaj zonje. Na lejohet ta nxjerrin për ta publikuar? Kush është kjo zonjë? Ndoshta janë organet e policisë që do ta hetojnë më mirë, a? Nuk po e nxjerri për momentin. Imazhin e saj, thjesht kemi thënë emrin. Unë dua ta telefonoj sot. Do ta telefonoj dhe po telefonuar mund ta telefonosh, nëse ka një mendim të kundër nga ajo, ne duam ta dëgjojmë ashtu siç dëgjuan dhe palën, e cila nuk vjen rastësisht në studio sepse më përpara e ka bërë ashtu siç bëhet në shtetin gjerman apo në Perëndim, ka shkuar në organet e policisë, sepse atje ai është organi, si thua, që ka gjithë pushtetin. Ka dhe pushtetin e forcës ligjit, njëkohësisht ka dhe, si thua, disa institucione dhe punonjësit e caktuar, të cilët në mënyrën sa më të shpejtë, shumë urgjente, mund ta bllokojë atë adresë TikTok-u, pra në mënyrë urgjente mund ta bllokojë, sepse e kërkon në gjykat, prokuroria, që domethënë të merret një vendim i caktuar lidhur me këtë gjë. Pavarësisht se ka, për ta thënë dhe për të tjerën, pavarësisht se ka, si thua, disa mangësi në legjislacionin shqiptar, për sa i përket rrjeteve sociale, ne dimë shumë mirë, e kemi parë në televizor që përpara 2 javësh u ka ardhur përfaqësuesi i drejtori ekzekutiv i TikTok-u për vendet, domethënë e Ballkanit etj, ka ardhur, ka biseduar me kryeministin, me ministrin e brendshëm, ka biseduar dhe me një grup interesi, si që janë nxënësit e shkollave të mesme, kështu që do ketë përmirësime, kontrole më të mëdha. Edhe këtë duam. Por, organet e policisë nuk kanë pse të presin çfarë ndryshime do bëjnë, sepse ato i kanë dhe ky legjislacion, dhe kodi penal, dhe kodi procedurës penal, i kanë në nenet e caktuara, në 121 që ka të bëjë me përndjekjen ndaj njerëzve të tjerë. Ka dhe dënimi përkatës, pavarësisht se nuk ka. Dhe kjo përndjekje quhet edhe kur e ta bëjnë online. Përndjekje është kjo. Përndjekje, e qartë, pra, e kemi ligjin se nuk veprojnë. Ndërkohë, e dashurina, unë dua të pyes. Në momentin që ju e kuptuat që kjo zonjë, kjo 30 vjeçare, që nga nëna e një fëmije të vogël, që ju ka shfrytzuar fillimisht për t'ju marrë para dhe kur ju e kuptua dhe i tha stop, ai filloi të hakmerrej në formën më të shëmtuar të mundshme. Kur e takuat dhe u mundua që edhe ju të ulni tonet për të kuptuar, çfarë ju tha, domethënë, pse të bënte këto gjëra kaq të shëmtuara në emrin e motrës tuaj, të bashkëshortit të saj dhe të përhapej akoma më shumë, do shkonte me të gjithë familjen tuaj.
Po, do më thonë, i mohon të gjitha, thot jo së shë vërtet, ne në fakt për këtë ndime që kemi bohë nuk i bip fare pishmonit, as unë, as kuna tim, se për 50 euro as nuk u bëm të pasur, as të varpër. Si që thonë shqiptarë ja kam bërë halal, ja kena bërë halal, ja kemi dhënë me zemër. Si që do familje shqiptarë, jemi rritë me hale, me buk pa buk. Ideja është këtu, sepse të ndimosh dikë, nuk varfërohësh. E bën me zemër. Problemi është se kjo e bëri vepër kaq që mirë humane ku njerëzit ndihmojnë të tjerë. Ne do të ndihmojmë para syve se kishte djalëzmë, por kjo e bëri rrug her pas here, her pas here. Duke kërkuar para. Duke kërkuar para. Dhe kur në momenti tham, ajo tha që do ju shkatroj të gjithë, do ju ndaj, sepse kur kërkoi 20.000 euroshin, i tham stop, se tash 20.000 euro ne blejmë shtëpi për vete, jo t'ia bëjmë asaj. Edhe i tham që nuk kemi mundësi, aty filloi si hakmarrje. Pastaj kur pam që ajo i ka kërcënuar, o më jepni 20.000 euro. Ose unë do t'ju ndaj dhe deri diku e tha Ina, ja ka arritur qëllimin në familjen tonë, ka sjell konflikte, ka bërë ndarje. Disa i kanë ndarë, disa jo, por në përgjithësi ndarë, sepse që në gusht ka filluar kjo gjë. Dhe dem tani vetëm konflikte, se edhe familjarët tani flenë me ne, rrinë me ne, nuk të besojnë njëri, se thonë që janë gjithë të rrjetet sociale, adresat pa fund, zonja Odeta, dhe me emrat të ndryshëm, shumë degraduese emri. Dhe sharje ofendime. Okej, folëm me të, kur pam që kësaj qarkullojnë video në TikTok, më falni të tipit nudo, përdor të djali në çdo video që djali fliste, kërkon të lek dhe bënte, aty ne hoqëm dorë. Kjo e kuptoj që ne kemi marrë vesh të gjëra, dhe çfarë bëri, na i ktheu isën duke na diskriminuar. Dhe për këtë gjë, unë ju kërkoj institucion të marrin masa, që ajo të marrin dënimin e merituar dhe fëmija të jepi babit vetë, nuk e di unë, nuk më intereson fare, siç më është hakmarr, dua dhe unë ta çoj deri në fund. Por mo, ti nuk po hakmerresh, ja ta kuptoj. Po, ti po kërkon drejtësi. Jo, po kërkoj drejtësi, po për disa policia. Po, unë nuk e dim se si, domethënë, ka një bashortë, ka një babata ti fëmije. Është e martuar, jeton me bashkëshortin. Është ndar. Është ndar. Është divorcuar, jeton vetëm me djalin. Po, në kombinat. E qartë, ndërkohë motra juaj e ka përjetuar shumë keq këtë gjë. Motra ime, zonja Odeta, me thonë drejtën, e ka përjetuar shumë keq dhe fakti që ka marrë këtu është se unë atë motër jam si binjake, shumë e lidhur. Dhe nuk më vjen mirë që motra ime arriti 2-3 herë të bënte vetvrasje. Jo, po, që zoti është mirë. Ajo tani pret një fëmijë, zonja e ka marrë vesh që pret fëmin, edhe në polici domethënë thot mos më bëni do gjë ju, unë nuk ka shans, unë do ju shkatroj, ai fëmi nuk do lindi, kur motra ruhet sot nga 3 psikolog dhe 2 doktor. Dhe është gjendje shumë e rëndë, Ina. Është gjendje shumë e rënduar se kur shikon fëmijën e vet që i diskriminohet. Tani e besoj pse ka ardhur në studio televizive. Kur shikon motra ka arritur që i vet epitet të fjalës ky kopili, ky që nuk mund t'i them. Domethënë është pak e rëndë për një. Gjithë ngarkesë online që ajo i ka bërë të motrës, duke i marrë gjithë fotot dhe duke ia vënë për krah meshkujve të ndryshëm, duke thënë që bashorti jote ka tradhtuar me mua çfarë s'ka bërë, ajo është ngarkuar kaq shumë psikologjikisht sa tashmë shkon te psikologu. S'ka mundu do t'a përballoj. Që un prandaj dhe dhe policia thot çfarë duhet të bëjmë ne? Pra, kjo është policia ka patur kohën e mjaftueshme 3 muaj, se kanë kaluar më shumë se 3 muaj, që ta hetonte çështën, ta kalonte në prokurori për gjykim. Natyrisht që ka procedura të tilla, kështu që ka vendime të ndërmjetme, prokuroria kërkon që të pezullohet më njëherë adresa e TikTokut apo Facebookut çfarë ajo ka. Pra është e kërkon në gjykat. Gjykata shqyrton çështjen. Po. Kjo është përpara se të vijë çështja e themelit, kur do marrin dënimin për katës. Po një nga vendimet të ndërmjetme është që të pezullohet me njërë kontoja ose kontulusi që tonë adresa në TikTok. Kështu që me këtë rast i bëjmë thirrje policisë që mos na përsëriten ato raste që kanë ndodhur në Shqipëri, kur e se policia e shikon adresat ka ekspertëve të kibernetikës që arrin në konkluzionin që me vërtet nuk është një shantazh ose nuk është si thua një presion verbal që ka të bëjë thjesht se diç do të bëj unë, por janë disa hapa që janë ndërmarrë. Shikon shtrirjen kohore të ngjarjes. Pra për sa kohë po cënohet digniteti i atij personi, për sa kohë shpifet për ato, për sa kohë denigrohet për ato, dhe kur shikon që ka një, si thua, ana subjektive ekziston në këtë vepër penale, domethënë me një qëllim të caktuar i bën të gjitha këto, policia nuk ka pse të presë. Dhe thot po dale se ta shikojmë dhe më vonë etj. Ka gjëra që janë shumë urgjente dhe më shumë se sa unë edhe ju, policia e di vetë, sepse ka ekspert që i analizojnë, janë të fushës së kriminalistikës, që nuk janë, si thua, presione të përgjithshme verbale, po kanë të bëjnë me një objekt konkret dhe janë shantazhe që shoqërohen me veprime që kanë të bëjnë me presion psikologjik ndaj asaj aq më tepër, asaj zonje që ka më
shtatzon tani, është mama i një fëmije, ka jetën e vetë personale, si ka hyrë në hak për asnjë gjë, s'ka kërkuar asgjë nga bukuria. Kështu që si mund të guxosh, domethënë, se ti di ke mjeshtrinë e mashtrimit, të mundet të hysh në jetën e një personi tjetër dhe të punosh me këmbgulje për muaj të tërë për ta denigruar sepse nuk të dha 20.000 euro. Kjo është tamam ato, si thua, krim. Qose shkon diku dhe i vjet në bankën e vet. Me marifete të ndryshme i vjet 20.000 euro, a i vjet me një tender, a nuk e di se ç'a merre. Kjo është tamam vjedhje. Vjedhje me anë të mashtrimit, fillimisht që kërkove për fëmijën tënd dhe pastaj vjedhje nëpërmjet presionit, shantazhit ndaj vendit tjetër. Kështu që meriton burgun. Deri në 4 vjet burg dënohet. Deri në 4 vjet burg mund të dënohen. Pse pres policia për këtë? Çështën e ka të hapur, aq sa u tha sot ka është e vërtetueshme çfarë presioni, pse e bën, çfarë qëllimi ka, kështu që vazhdo, hetoj, e mos i lë njerëzit në hallet të tilla të mëdhaje, të cilat çojnë ndonjëherë në depresion të tillë që do duhet kohë ajo zonjë që të riparohet, të kthehet në gjendje normale. Ti je bukur e mirë me familjen tënde, me bashkëshortet, të përfundosh te psikologu, se vjen një grua rastisht në rrjetet sociale, futet në jetën tënde, kjo është e tmerrshme. Kohët moderne i kanë sjellë të gjitha këto gjëra, por e dashurina, por bashkëshorti i motrës, ai i cili le të themi ishte i pari që hyri në kontakt me të zonjën dhe e ndihmoi nga ana financiare, ai edhe ai e ka përjetuar. Po normalisht që po, shumë. Edhe jashtë masë, sepse ai e ndihmoi se i vinte keq, thoshte, duke qenë se është rritjet tim, thoshte se nuk ka baban ta ndihmoi. Edhe ne gjithë ishim dakord, real deri diku. Po pastaj kur filloi të u bë si pjesë e familjes në çdo koment, në çdo gjë, na u duk pak e dyshimshme. Po kur mori fotot e kunatit dhe i postoi duke i thënë të motrës, nga një drekë. Ajo kishte një lidhje me të. Pra nga një drekë që ata kanë ngrënë, nga një drekë që ata kanë ngrënë, domethënë që mund të ketë zgjat 30 minuta, ajo ka qenë me djalin. Edhe kunati ka qenë me vllajën e vet, mos gaboj të dytin, nuk jam shumë e sigurt to dita. Po? Edhe kjo ka thënë të bëjmë një foto se do çunim për t'ju falendëruar për këtë që keni bërë dita shi. Okej, okay, me gjithë mirëkuptimin. Mirësinë që po. Edhe kjo këtë foto nga momenti që është bërë, që ka mbrit në Itali, kjo foto është përdorur në çdo rrjet social dhe është dërguar kudo. Me çfarë tendence ka përdorur këtë foto? Me tendence për ta ndarë. Dhe gjëja që kërkon ajo, edhe po ta telefonosh tani dhe do bëje shumë mirë ta telefonosh, do thotë që ai të thotë që jam ndar nga gruaja. Po për çfarë do të ndash ti nga gruaja ose nga burri, kur unë gruan i kam detyruar po të detyron kunatin të ndar nga gruaja? Po, këtë gjë bën ajo. Domethënë, ajo kërkon që kunati ose motra të thotë që unë jam ndar, edhe bukuria të vazhdoi programin pastaj. Kjo është kulmi. Të detyroj tjetra, thuaj që jam darë nga gruaja, ndau nga gruaja. Po, këtë kërkon ajo është gjë tjetër. Ai takon janë mjeshtre. E din shumë mirë, ndonjëherë bëjnë gjëra që një mendje e kthjellë ose e drejtë, ka një nuk imagjinon. Si agjenti 007. Kjo zonjë. Nuk është për të qeshur, po e shikoj në skaletë, ma ka vendosur Kleo dhe mbri shumë përshtypje. Ky numër që ka me shumë zero dhe unë dua ta telefonoj në këto momente. Zonjë në fjalë. Inshallah më përgjigjet. Të dëgjojmë dhe versionin e saj, por është shumë e rëndë e gjitha kjo që ti tregove. Numëroj 0, ta i kam sakt. Zilja po bie. Uroj që zonja bukurie të më hapi telefonin. Dhe të flasim sot. Për këtë gjëra të rëndë. Alo. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Flas me zonjën Bukurie? Po. Zonja Bukurie, unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë. Nga emisioni Pa Gjurmë? Po, në Report TV. Oh. Unë po ju telefonoj sepse një zonjë ka ardhur në studion time dhe ju ka denoncuar ju që ju nëpërmjet kërcënimeve në rrjetet sociale i keni marrë para dhe vazhdoni ta kërcënoni duke marrë foto dhe duke i hedhur në faqe të ndryshme TikTok. Në TikTok? TikTok, Instagram, në rrjetet të ndryshme sociale. Pikërisht për një burrë dhe gruaja e tij 29 vjeç që jetojnë të dy në Itali. Po. Çfarë ka ndodhur? Do të thotë është anormale të kërcënosh njerëzit në rrjetet sociale? Po bukurie, po u dëgjoj. Unë tani nuk mund të flas mirë për momentin se jam në ultim rrugë. Po, mund të flasim, vetëm pak sekonda të më tregosh çfarë ka ndodhur. Po, si e njohur ti me këtë familje? Dhe pse ata sot ty të denoncojnë? Atë, kjo këtë të ndanë shpa kokin?
ja, sa fazin pas kraun dhe... Po, mund të hapësh kraun, sepse je në timon dhe un po të pres, ndërkohë mos e mbyll telefonin. Jo. Dhe të diskutojmë së bashku të dyja në këtë studio. Un do doja që ti të më ndiqe nga ky transmetim. Po. Të falenderoj që më hape telefonin. Pashë. Dhe dua të më tregosh si e njohur ti me këtë familje, me këtë çift, dhe pse ata sot ty të denoncojnë. Atëherë, më fal. Bëra nga makina së isha me taksi të fare. Dakor, pa kënë si ka. Policia. Shiko, unë me këtë përshtoni e njohën e TikTok. Po? Dhe kemi pas disa komunikime bashk, kemi folë një kohë gjatë, më të ne jemi takuar. Këto komunikimet ka qenë komunikime shoqërore apo diçka më shumë? Jo, jo, më shumë. Më shumë. Më shumë, po? Më shumë, po. Dhe ky personi, faktikisht, unë kam jetuar të familjes, se unë kam kanë e nda me disa, kam pas disa probleme me ish bashkëshorti. Por mirë, okej, okay, ju nisët një raport, po, një mardhënje, po, pretendoni, po, me zotrinë. Po, edhe këtë personi me mua më tha, mos rrim atë familjen, se dolem, pa në si di, ndosha jene dhe në emision duke folur. Po pa tjetër, në emision jemi bukuria. Edhe, me këtë personi kam pas edhe në mardhënje, me ta, këtë personi mua më ka mardhënje, në i ta lidh, nga tanë që nuk të laj kur. Po mirë, për posë kësa i mardhënje, e dashur bukurie, ti e ke ditu që a i ka qenë i martuar? Po. Unë s'po të paraqykoj fare pse ti je dashura me një burrë të martuar. Ti e ke pasur këtë marrëdhënie. Por çdo ti me gruan e ti, ta kërcënosh gruan e ti të marrësh fotot e gruas së ti dhe të motrave të saj dhe të shpërndash në rrjetet sociale TikTok. Jo, nuk e kam shpërndarë. Unë nuk kam asnjë lloj fotosh të motrës së tij as. Bukurie, unë kam mesazhet. Kam mesazhe që nuk i dhash në transmetim sepse ishte një fjalor ordiner që ti kishe përdorur me motrat. Unë i kam lexuar të gjitha ato mesazhe. Si që kanë folur, kanë folur. Ti i kërcënoj ato. Se kë mua më kam ashtruar. Po nëse të kam ashtruar a i, ti mund vesh ta denoncosh personin në fjalë dhe meru me personin në fjalë. Çfarë do ti me kunatat e ti, kjo është absurde. Dita, ma kalo pak mua të lutem. Po, ja, prit, do ta kaloj, mos unë zitot, lutem. Po, kush është? Bukurie, jam në studio me vajzë që t'ka denoncuar, edhe jam dhe me juristën e Xhibeqiri. Motra 29 vjeçare që ka ardhur enkas nga Gjermania. Ajo është. Nuk e di, nuk e njoh atë. Ajo që më ke hedhur foton në TikTok para 4 ditësh, ajo jam. Unë njoh motën e Arianit, unë njoh familjen e Arianit, nuk njoh motrat. Po, atëherë për çfarë i ke kërcënuar e dashur bukurie? Absolutisht nuk i kam kërcënuar ato. Po çfarë ka ndodhur? Pse ato kanë ardhur dhe të kanë denoncuar? Po sepse shiko, mua Ariani. Po? Ariani më ka thonë që të komunikoje me këta njerëzit e asaj. Nuk është e vërtet, mashtruse. Nuk është e vërtet, mashtruse. Sepse nuk don që të largohet nga mua. Mashtruse, nuk është e vërtet. Mashtruatë Lodovikun e Kamzës së policisë. Ta dëgjojm pak, të lutem. Nuk është e vërtet, të lutem. Bukurie. Nëse një burr nuk e do gruan e vet dhe mund ta tradhtojë, janë historia që kemi dëgjuar. Unë nuk kam dëgjuar asnjë histori që një burr ti thoj të dashurës që hakmer me familjen e gruas, se unë nuk i ki nga gruaja. Çfarë janë këto? Ariani kam Moj zonja, Arianin e kam takuar personalisht dhe sinqerisht, është një burr i cili po ndihet në një sikletë, një hallë të madh që po i shkatron familjen me bukurie. Ai thret mendjes çfarë po bën me bukurie. Unë nuk kam punë me atë. Fare. E pse? Po ti vazhdon ti postosh fotot. Ajo 4 ditësh ka. Para 4 ditëve ti ke postuar fotot. E punatës. Jo, ato me kanë qurë fotot e mija djallit familjes time, edhe unë i kanë thënë apo e kam. Kështë vërtet. Bukurie, emri juaj është i njohur edhe në polici. Kur zonja ka vajtur, të ka të rritur policia sot? Po. Të ka të rritur. Qëfar të ka thënë policia? Sepse sot zonja ka vajtur policinë në paradite dhe të ka denoncuar dhe për policinë ke qenë një emri i njohur që do të ka patur dhe rastet të tjera që kanë shkuar të kanë denoncuar bukurie. Po djalin për këto gjëra që bën. Përdor djalin kur je me meshkuj? Për të marr lek?
Djalin, përdor djalin e vogël. Po, përdor djalin dhe fut meshkun në shtëpi, duke bërë gjëra të turpshme. Ne ka pasë si. Për djalin tim, apo për familjen time, letë letin ten, ato që thon jo po ka. Është shumë e vërtetë, e dashur, dhe policia e din këto gjëra, që ti ke përdor fëmin duke marrë lekë. Unë kam mesazhet e mia do të shoj gjithë nga telefoni djalit, se ka folur vetë Ariani, se çka ka folur Ariani vetë, e tinë vetë ai se çka ka thënë. Po zonja Nexhi. Tani tani ka ka ina tani tani s'ka shoj po se ka frikën e duar. O deta më fal që po të them në zemër, kjo është se mua mendore se nuk ka mundësi ndryshe. Zonja Nexhi, po. Është juristja zonja Nexhi Bukuria. Bukuria duhet të mbash parasysh një gjë. E para njëherë që policia ka dhënë informacion që ke problematika të tilla që shantazhon të tjerët për të përfituar para. E pyesim një sekond, çfarë i ka thënë policia? Çfarë të tha policia sot? Mund të ma tregosh Bukurie? Policia të ka thritur, çfarë të tha sot? Unë nuk e kam ditë fare për çfarë jam thirrur. Po, po kur shkove? Kan folur. Po aty kemi bënë një deklaratë. Çfarë? Kam një gjyq. Ke një gjyq, për çfarë? Për punën e këtyre që janë bërë, për shembull, që kemi a je penduar, si penduar. Po ti çfarë the? Jam penduar apo nuk je penduar? Ma shumë e kam bërë, ma shumë e kam bërë, jo se kam dash me ashkatru pa Milena. E shkollo dita e ka bërë. Ka bërë se ma shumë të ka marrë marrë, që unë e kam dash, e përstënë edhe më ka dash. Ti e pranoj që e ke bërë, por nuk e ke bërë për t'i shkatruar familje, por se ke dashur dhe të mori mali. Jo, jo, nuk është e vërtet. Po kjo nuk është normale, më i Bukurie, kjo nuk është normale. Të janë skandaloze. Vetëm kjo nuk quhet dashuri, më Bukurie. Vetëm kjo nuk quhet dashuri, dhe nëse do të besoja deri në një moment që mund kishe rënë dashuri, kjo nuk quhet dashuri. E bëra unë për hir të dashurisë, duke i shkatëruar gjithë familjen ndërkohë që ai gruan e ka shtatë zën. Unë nuk e di. I di Bukurie, i di shumë mirë. I di Bukurie shumë mirë. Unë para në maj në datën 23 maj 2023. Po. Kam kanë në Itali, kam kanë të ke Ariani. Së është vërtet ma shtruse, ma shtruse, nuk është vërtet ma shtruse, Ariani ka qenë në Shqipëri dhe tani ka ikë briteri, ma shtruse ordinere. Unë kam gjitha gjana se është në djenje. Po mimo, e zëmë se ti e ke pasur këtë marrë dënje. Zonja Odeta, gënjen, të beton për qëfar të gënjen dhe policia i di këto gjë që ajo i ka mashtrimi të gjitha. Se të ka sistem tim që të qikon, ka ikë apo s'ka ikë. Gënjen, kjo s'ka dalë e nga Tirana. Bukurie, kjo gjë që po thuaj verifikohet lehtësisht nëse ke dalë nga Shqipëria. Sistemi tim se e verifikon. Ti ke dalë me pasaport, të lutem. Kështu që kjo gjë verifikohet nga policia. Është e lehtë për të verifikuar. Por, Bukurie, për para 4 ditve, leta stopojmë këtë histori dashurie që më theje unë i kam dhe fund. Nuk është e vërtet, në që është kjo histori dashurie se të bajtë... Por kështu e pretendon ajo Ina. Por unë duat të bëj një pyetje, Bukurie. Për para 4 ditve, pse ke vazhduar të postosh foto të kunatës Arianit, kunatat e Arianit? Nuk kam postuar, ma letë ma, dhe nuk kam postuar, tek një adresë kam. Po, po, e kam. Timen, në fotografitë e mija, në gjallin tim. Jo ma logarin tënde emër dhe mbi emër Bukurie ca ushi kurti, por me adresa false. Po. Jo, falë të për të madhin, të nuk falë të zbuloj policia. Do i zbuloj policia nëse është e vërtet apo jo. Sepse, Ina pretendon që ti ke dashur ti mashtrosh duke i kërkuar para, dhe për herë të fundit i ke kërkuar 20.000 euro. Po, është 100% e vërtet dhe kam fakte për të gjë. Unë jam ajo se i dalë ku do toj ajo, se unë qëse mi kam kërkuar se i familje le kur. Oke, hajte të report të vë atërë. Kur njështë ti kam kërkuar, asë një hëmë botë. Letë zhen një telefonat ose një mesaj, letë zhen shteti shqiptar ose italiana, ku di unë ku jetojta, letë zhen që ose unë kam kërkuar lek nga të persona, kur s'kam kërkuar, vetëm të janë i mua më kanë dimuar. E kam me mesaj, me video, me gjithë shka që e kam imitur. Sepse ajo pretendon, vajza që kam në studio pretendon që i të ka i gjizuar, je me audio, me video, me të gjitha, kur ti kërkon 20.000 euro, që dhe aqoj policis. Që përdorë për djali që ka një sëmundje nga zonë. Që ke përdorë, që ke djali në sëmur. Edhe ke marrë këtë di. Jo, absolutisht, kam kërkuar lek. Unë jam, e di që sa kam polu me këta, e di shumë mirë. Bukurie, kjo ngjarje në këndë vështrimin ti më shumë e shëmtuar. Nëse drejtësia... Qfar po dëgjoj nga të dyja palët? Shiko, nëse nuk pa... Nuk duat të paragjykoj...
Bukurie, nuk duat para gjukoj nëse ti ke rënë në dashuri dhe historinë tënde dashurisë. Atë që tregon ti, nuk duat të para gjukoj fare. Por e gjitha kjo, çfarë u tha në studio, që dhe ti vete pranove që po i kam bërë për hir të dashurisë, është shumë e shëmtuar e dashur Bukurie. Jeni 30 vjeç, jeni nëna një fëmije. Çdo gjë që thot Bukuria janë mashtrime se ne gjithë si familjar kemi qenë në dieni ta ndihmonim sepse na ka ardhur gjuna. Për djalin e para, e dyta. Pra nuk ka patur lidhje. Jo, asnjëherë në botë. Kunati im nuk e njeh aty as Bukurin, vetëm e ka takuar një herë dhe di shumë ajo ku kanë hëngër drek. Kaq, që kanë mbush barku me buk Bukuria, se Bukuria thy Bukurisë me çat ardhur arron, si e pagun qiran në kombinat. Edhe Bukuria gënjen për çdo gjë. Ajo don që ta ndalë se kanë në shtëpi italiane dhe do me shku në Angli Bukuria te vllai. Kjo është gjithë qëllimi dhe këtë gjë nuk e lund topi. Kaq është e gjitha. Nëse Bukuria për 24 orë nuk e heq ato foto, unë drejtësia le të më dëgjojnë gjithë mediat, unë Bukurinë me duart e mia do ta varros dhe mbaroj. Jo, të lutem, të lutem. E dashur, nuk kemi pse flasim të gjitha. Kaq, shumë herë çfarë ka shkaktuar mua që në fund të korrikut. E dimi tani. Qom në tretë mjesit Bukuria mesazhe të ndyra dhe gjithë ato adresa zonja Odeta, më vdekshin të tre vëllezit janë të Bukurie Çaushit. Të gjitha si adresa ja dhe policia. Ja ke dozuar policista. Po, ja ka dozuar policista, policia ka tritur Bukurie. Këtë, po, po. Sepse po. Nuk e zgjidhim dot këtu në këtë studio se ku është përgjegjësia penale e kësaj gruaje, e cila shantazhon një familje të vogël edhe një familje të madhe. Kjo mund të dojë gjysmën e Tiranës. Edhe në po është puna se sa e duan të tjerët. Po, kështu që kam shkuar të familjarët e babi vetë në Odeta, më falë të lutëm. Të gjithë komshit në kamë flasin për shantazh që bën kjo familje. Një minutë. Ja e qartë, po, po në gjithë. Kështu që histori të tila mashtrimi, të cilat zbukurohen me petkun e dashuris, apo me kurora martese, apo dhe me zgjidhje martese, sepse ashtu i mendon Bukuria, apo ndonjë tjetër, këto policia i zbulon shumë bukur, sepse ka mesazhe edhe kunata Arianit? E Arianit, ka vetë Ariani është dëshmitar gjallë, është mbrapa kësaj studio, i cili ka ardhur dhe ai ta denoncoi këtë gjë. Pra policia tani shumë mirë, pas ka vepruar shumë shpejt dhe duhet ta përgëzojmë, sepse sot ka shkuar Ina, ka bërë denoncimin e dytë pas asaj që kishe bërë familjarët e vetë, dhe ajo me njëherë ka thirrur Bukurinë, të tregoj variantin e saj, por nuk është këtu një histori që ka thënë kështu dhe ka thënë kështu. Dhe nuk është histori rozë, po është një histori mashtrimi, një histori përfitimi me këto, një histori dhe një ja të mbarojzëme. Duke dalë me bikini, duke bë video, me djalin për kra, me fjalë më banale, që unë ato screenshot do t'i sjetë shumë shpejt. A, shikon? Ajo është Bukuria. Kjo është e rëndë. Kështu që policia e pas ka marrë seriozisht, ne duhet ta falenderojmë. Këto janë bërë probleme shumë të mëdha në shoqërinë dhe shumë serioze, shumë serioze. Sepse në kush, sepse dalja e një gruaje të bëjë çfarë të dojë me trupin e saj nëpër TikTok live, por në praninë të një fëmije e mbylli sa e dëgjoj këtë. Kjo është një problem serioz, të marrësh fëmijën pranë dhe të bësh gjeste dhe veprime online me njerëzit, kjo është anormale dhe duhet realisht. Tjetra u arrestua pikërisht për disa fjalë që thoshte nipi vet 10 vjeç. Bravo, edhe djali i tij u arrestua gjysha, po. Kështu që atëherë le ta mendojnë shqiptarët, ta mbledhin mendjen mirë që nuk ka abuzime të tjera. Janë, do më thënë, vjedhje me mashtrim, vjedhje me shantaj, janë të dënushme dhe të përgjigje kushdo qoftë, nda të pas të emrin Bukurie qarë do tjetër, nuk i fshenë do të pas historive rosë të sajua. Jo, dhe fakti që e thot në studio, gjoja një histori rozë, edhe kjo është një situash një goditje tjetër që mund t'i bëhet asaj familjes. Tani, ne të përdorim shkatruar, të... Prandaj motra e saj ka përfunduar me psikolog, kuptoj qartë. Ne kemi qënë të detyruar të analizojmë sot në këto studio, në mënyrë që dhe policia të veprojë sa më shpejt, por një kosisht e shikon që është një konflikt i hapur, jo thjesht midis dy personave tani, po është midis kësaj familjes kunatit, familjes madhe, të vetinës që është në studio, pra policia ka bërë shumë mirë që ka ndërhyrë që sot dhe shpresoj që do të bëjnë në rrugën e zgjidhjes të problem dhe personi përgjegjës që shantazhon për të përfituar, që denigron, që ndjek, persekuton, shantazhon të tjerë, duhet përgjigjet penalisht. Kështu që ta mbledhim mendje mirë, jo vetëm kjo Bukurie sotëm, por edhe një bukuroshe tjetër, e cila sajon histori rozë pikërisht për të përfituar. Këto janë kaq shumë të përhapura, po si duket tani morin kurajo qytetarët shqiptar që ti denoncojnë këto gjëra dhe secili të përgjigjet për ato që bën. Zonë Xhi, të falenderoj. E dashurina, dua ta mbyll me një mesazh të fundit dhe sot e denoncuan dhe uroj që institucionet të veprojnë sa më shpejt më në masë. Pikëpara të falenderoj ty që më hapë dyert. Edhe do doja shumë, duke qenë se unë nuk jetoj në këtë shtet, që shteti paktën policia të jetë më vigjilente. Doja të thoja që për mendimin tim, këto femra si Bukuria ka dhe shumë bukurie të tjera,
që të patën, të shtrëngojnë vetën, të mbledhin forca, të shkojnë të punojnë, jo të përfitojnë nga rasti. Kush do legët nuk i gjen në rrugë, nëse ka nevojë një sëmundje, të gjithë jemi nevojtar, do ta ndihmojmë njëri tjetrin si jemi shqiptar, por kështu si ka degraduar kjo femër, mua më vjen turp të them që jam shqiptare. Falenderoj, falenderoj Nina. Mirë, dashumish, ka ardhur momenti të kalojmë në këshillat e biznesit në reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë, jemi sërish bashkë dashumish dhe në këtë pjesë të dytë unë dua sjell në fokus historinë e një 39-vjeçari nga Elbasani me emrin Aurel Mezini që ka humbur çdo kontakti me familjen në 15 shkurt të vitit 2008 nga Greqia dhe konkretisht nga Athina, nga kryeqyteti, aty ku jetonte me familjen e tij. Regjia më njëherë më ka ndihmuar me foton e Aurel Mezinit. Ky është Aurel Mezini, dashumish, 39-vjeçari, që ka humbur çdo kontakti me nënën e tij, e theksoi shkurt 2008 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij të riu. Ne do ndjekemi material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Ky është Aurel Mezini, i cili ka humbur kontaktet me nënën e tij që prej vitit 2008. Aureli apo Jorgo, siç njihej në Greqi, kishte emigruar që herët në shtetin fqim me nënën dhe vëllain e tij, pas divorcit të dy prindërve ndërsa u vendosën në Athinë. Ishte mëngjes kur nëna e Aureli doli nga shtëpia dhe e lë këtë të fundit në gjumë, por kur kthehet nga puna nuk e gjen më atë aty. Kaluan ditë dhe nëna nuk po lidhej më me Aurelin, gjë e cila vuri në merak të ëmën e cila ende dhe sot, pas 15 vitesh, nuk ka rreshtur së kërkuari djalin. Nëna e tij, Keti, dyshon tek një hakmarrje e mundshme pasi pa kohë para se të largohej. Aureli ishte konfliktuar me disa persona nga Elbasani, ndërsa njërin prej tyre i kishte plagosur lehtë. Pak ditë para humbjes, po të njëjtët persona janë paraqitur në ambientet e punës të riut, ndërsa kanë dashur ta vrasin. Menjëherë, Aureli u ka ikur, ndërsa pak ditë më pas largohet pa gjurmë duke mos njoftuar as nënën e tij. Një muaj pas humbjes, një i afër mi ka treguar nënës, Ketit, se e ka parë Aurelin duke u nisur me traget nga patra, ndërsa ishte nën shoqërinë e një vajze. Ai kishte komunikuar me Aurelin, i cili i kishte pohuar se do të shkonte në Itali, por që nga i moment, 38-vjeçari nuk është bërë më i gjallë. Sot pas 15 vitesh, ndonë se nën e dy djemve, Keti 62 vjeqe ka mbetur e vetme ndërsa pas humbjes e kontakteve me djalin e vogël, Aurelin, ajo ka humbur nga kjo jetë edhe djalin tjetër. Nga Aurel Mezini do të kaloj të historia e një 23-vjeçare nga Fieri, bëhet fjalë për Blerina Heqimaj, e cila ka humbur çdo kontakti me familje në 4 qershor të vitit kaluar nga Italia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e kësaj nëne dhe dy fëmijëve të saj të mitur. Ndërkohë që regjia më njëherë na ndihmoi me pasaportën, kjo është fotoja që familjarët na kanë dhënë dispozicion të Blerina Heqimaj, por ne do ndjekim skedën që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Blerina Heqimaj ka humbur kontaktet me familjen nga shteti italian, që përqeshoi të vitit 2023. Telefonatën e fundit e ka pasur me motrën e saj, Njoftime Hoxha, ku i ka treguar se ndodhen një qendër sociale me dy fëmijët e saj. Blerina u njoh me shkuesi me Kastriotin, babajnë dy fëmijëve të saj, të dy emigruan drejt Italisë për një të ardhme më të mirë për familjen që po krijonin. Mirpo jeta e Blerinës në tokë të huaj nuk ishte si ajo e kishte menduar. Kastrioti filloi të ushtronte dhunda e saj. Kjo e fundit e denoncoi në policinë italiane, po që më vonë do të tërhiqte denoncimin për bashkëshortin për hatet të fëmijëve. Ajo vendos të drejtoj dyerve të gjykatës për të zgjidhur martesën. Në shtatorin e vitit 2023, divorci finalizohet dhe gjykata vendos që kujdestarinë e fëmijëve ta kishte Blerina. Pas divorcit me bashkëshortin, Blerina Heqimaj fillon një njohje me një shtetas italian. Familjarët nuk din shumë për të, pasi Blerina ishte shumë e rezervuar në këtë pjesë. Në qershor të vitit të kaluar, ajo humbi kontaktin me familjarët dhe ata nuk kanë asnjë informacion për të. Blerina ka mbyllur të gjitha rrjetet sociale, por telefoni i saj ende rezulton i hapur. Motra e telefonon, zilja shkon, por askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Ajo është në merak për të motrën, pasi të dyja kishin një raport shumë të afërt me njëra tjetrën.
Duke u bërë një thirrje të fundit të gjithë teleshikuesve të Report TV që na ndoqën mes ditën e sotme, pan fotot, pasaporta televizive që ne prezantuam për personat e humbur, nëse ju keni informacion, mos hezitoni, qofdhë anonim, të lidheni me redaksinë e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht i jap kontaktet tona, keni dy numra poshtë ekranit tuaj, një numër celular dhe një numër fiks. Bashkë ne do të takohemi sërish nesër, mos haroni, pa gjurmë vjen çdo ditë tashmë live këtu në Report TV ora 16. Faleminderit që më ndoqët, mirupafshim.